Lapi e ka siguruar çerek finalen në kupën e Kosovës pasi e mposhti Feronikelin 2-4 pas penaltive, pasi rezultati pas 120 minutash përfundoi 2-2. Pjesa e parë ishte e varfër sa i përket rasteve për shënim, mirë po ajo e dyta dhe vazhdimet ishin të jashtëzakonshme. Lapi kaloi në avantaj në minutën e 59, pas super golit të shënuan nga Festim Krasniqi. 8 minuta më pas në kërkim të golit, kampioni në fuqi i ligës e barazoi rezultatin fal autogolit të Hamdi Namanit. Ndeshja nuk dha fitues gjatë kohës së rregullt me skuadrat që shkuan në vazhdime. Në pjesën e parë të vazhdimeve, Lapi kaloi sërish në epërsi në minutën 105, kur zëvendësuesi Mirlin Daku shfrytëzoi gabimin e Ardian Limanit. Por ekipi nga Drenasi e kërkoi me ngulm golin e barazimit dhe e gjeti atë krejt në fund. Pas gjuajtjes së Lulzim Doshlakut, Edon Zeqiri e ndali topin me dorë në vijën fatale, duke shkaktuar penalti me qëra sundëshkua dhe me karton të kuq.